Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjekët japin urdhër, mos I fusni në gojë hurmat kaki nëse vuani nga këto 3 sëmundje. Tani është stina e hurmave, ato përmbajnë vlera ushqyese fantastike, por ka disa raste kur nuk duhet I konsumoni ato. Hurmat janë një burim I pasur I fibrave dhe antioksidantëve dhe mund të ndihmojnë gjithashtu edhe në forcimin e sistemit imunitar. Për afërsisht 100 gram të këtij fruti në ditë do të ofrojë rreth 70 kalori. Hurmat janë fantastike për shëndetin, por në disa raste mund të kthehen të dëmshme për organizmin dhe të shkaktojnë gjithashtu probleme të rënda. Sipas Healthiside, këto janë rastet kur nuk duhet I konsumoni hurmat. Mos I konsumoni hurmat me stomakun bosh. Kur jeni të urritur, stomaku sekreton më shumë acide tretëse. Hurma ka disa substanca që nëse bashkohen me acidet e stomakut mund të formojnë gur, ulçra dhe gjakderi dhe probleme të tjera serioze të stomakut. Ndaj sipas Healthline nuk duhet të konsumoni hurma me stomakun bosh, pasi mund të ndikojë gjithashtu edhe në dëmtimin e tij. Mos I konsumoni hurma në sasi të mëdha në të njëjtën kohë. Hurmat përmbajnë shumë karbohidrate. Nëse konsumi I tyre në sasi të lartë bëhet vazhdimisht, mund të shkaktojë ndikime negative për dhëmbët, për nivelin e sheqerit në gjak, por edhe te oreksi ynë. Përveç kësaj, taninat e hurmat mund të ketë ndikime në përthithjen e elementëve si kalciumi dhe magnezi. Ekspertët këshillojnë që të mos I konsumoni ato në sasi të tepërta, pasi mund të ndikojnë në përkeçimin e shëndetit tuaj. Nuk duhet të konsumoni hurma me fara së bashku me frutat e detit. Taninet tek hurmat mund të bashkohen me proteinën, kalciumin duke formuar një mbetje në stomak. Kjo përbërje stimulon oreksin e tretjes, si stomaku, zorrët e të tjera, dhe shkaktojnë kapsllëk dhe fenomene të tjera. Konsumojeni hurmat pa lëkurë. Disa prej nesh parapëlqejnë konsumin e hurmave me lëkurë, por lëkura e saj ka shumë tanine dhe mund të krijojë probleme me stomakun. Prandaj këshillohet largimi I saj. Ekspertët gjithashtu nënvizojnë se nuk duhet I konsumoni hurmat të cilat janë të papjekura. Konsumi I hurmave të papjekura mund të shkaktojë gjithashtu probleme të forta në tretjen tuaj dhe mund të nxjisë edhe probleme me shëndetin tretës. Ekspertët vazhdimisht këshillojnë të mos I konsumoni hurmat e papjekura, pasi mund të ndikojnë në shfaqjen e komplikacioneve në tretje dhe të shkaktojnë gjithashtu edhe probleme të kapsllëkut. Hurma kaki është plot me vitamina dhe minerale dhe duhet të kujdeseni që ta hani atë në mënyrën e duhur. Njerëzit në Azi kanë konsumuar atë për më shumë se 2000 vite dhe duket si një domate. Hurma kaki është e pasur me vitaminën A, vitaminën C dhe gjithashtu përmban minerale si ekuri, kalciumi dhe kaliumi. Është një burim I mirë I fibrave dhe antioksidantëve që ndihmojnë në forcimin e imunitetit. Për afërsisht 100 gram I këtij fruti përmban rreth 70 kalori. Mund ta hani të freskët, të thatë ose të gatuar. Nëse konsumoni të gjithë frutin, do të ishte e këshillueshme të qëroni lëkurën përpara se të hani, sepse përmban edhe sasi më të madhe të tanineve. Ky përbërës mund të ngadalësojë përthithjen e elementëve të tjerë të dobishëm. Mos e konsumoni me stomakun bosh, pasi mund të nxjisë edhe rrezikun e diarres. Do të ishte më mirë që t'i hani ato pas një vakti. Një ide e mirë është të hiqni lëkurën e këtij fruti dhe ta coptëzoni dhe ta vendosni në kos. Ndërkaq, nëse nuk e dini se mund ta konsumoni edhe ashtu siç është, atëherë do t'jap vlera të mira. Por ekspertët këshillojnë që të mos e teproni me konsumin e tyre, por ta konsumoni brenda normës dhe rezultatet që do të merrni në shëndet do të jenë fantastike. Shqiptarët janë të çmendur mas hurmave, me ose pa fara qofshin ato. Të gjithë janë të mendimit se hurmat kanë qenë pjesë e traditës sonë prej shekujt të tërë. Pema e këtyre hurmave gjendet në çdo rrugicë, shtëpi përdese, lagje ose edhe në tregun poshtë shtëpisë. Hurmat gjithashtu mund të ofrojnë edhe shumë përfitime për mbrojtjen e organizmit. Hurmat kultivohen anë vendit tonë. Emri botanik I hurmave është Diosporis, që përkthehet fruti perëndive, dhe ky emër I shkon shumë për shtat. Ky frut është një kombinim perfekt I një fruti të plot me shumë lëng. Është I ëmbël, por jo trullosës, që do të thotë se qelzës suaj do t'i pëlqejë shumë shija integruese e hurmës. Të ngrira, të ftohta, të freskëta, cilin do variant të hurmave të zgjidhni,
kuleta juaj nuk do të zbrazet të ndjeshëm. Hurmat vinë në varësi të shumë elementeve të larmishëm. Ato i gjeni në ngjyrë të verdhë deri në ngjyrë gështenje. Ato kanë në forma dhe varietete trumullakta, por asnjëherë njësoj. Llojet më kryesore të hurmave janë ato me fara të bardha dhe fara të zeza. Këto të fundit mund të shijohen kur janë krokante si mollët ose edhe më të buta si pjeshkët. Megjithatë, nëse je i paduruar dhe zgjedh të provosh hurmat farë bardha kur janë të forta, atëherë do të kesh ndjesinë e fortë dhe të thatë në gojë. Kur këto hurma janë të pjekura plotësisht, atëherë lëkura e tyre kthehet në një enë të mirëfillt me një tulë që mund të konsumohet edhe shumë i lëngshëm. Vlerat e hurmave për organizmin janë vërtet të larmishme dhe rezultatet të cilat do t'japin shëndetit tuaj do ta kthejnë atë në një prej frutave më të konsumuar gjatë sezonit të vjeshtës dhe dimrit. Por krahas shijes së tyre fantastike, hurmat mbardhin vlera gjithashtu të rëndësishme në përmirësimin e shëndetit dhe në lehtësimin e komplikacioneve të tij. Ndaj përfshiheni gjithmonë në dietën tuaj brenda normës së lejuar. Hurmat janë të pasura gjithashtu me tanine, vitamina minerale, gjithashtu dhe me antioksidant. Ato përmbajnë ujë më shumë se 80% të frutit dhe gjithashtu përmbajnë fibra, vitaminën A, C, kripra minerale si potasi, kaliumi, magnezi, fosfori, seleni dhe sodiumi, që e kthejnë atë një aleat të mirë në mbrojtjen e shëndetit. Falë përmbajtjes së lartë të elementeve të ushqyes, ajo mund të cilësohet si një mbrojtje e shtuar për organizmin. Hurmat janë të jashtëzakonshme edhe kundër stresit, kundër anemisë ose dhe mungesës së oreksit. Gjithashtu, hurmat mund të cilësohen si një prej zgjidhjeve më të mira ushqyese për të shtuar në dietën tuaj. Ndaj sigurisht, përfitimet e larta që do të merrni nga ky konsum do të jenë vërtet të mira në mbrojtjen e shëndetit. Frutat ushqyese të pasur me energji që kanë vlera laksative dhe diuretike, hurmat janë të pasura me kripra minerale dhe veçanërisht me kalium, thelbësor për ruajtjen e lëngjeve në qelizat. Shquhen për sasinë e lartë të vitaminës C, veçanërisht të frutave shumë të pjekura. Kur ajo është e papjekur, është e pasur me tanine të cilat japin një shije të idhët. Në fund të procesit të pjekjes, tanina zvogëlohet ndërsa sheqerna rriten duke edhe në hurmave shijen e tyre tipike. Të gjitha këto përfitime mund të jenë të dobishme për ata që vuajnë nga anemia. Ato janë të shkëlqyera gjithashtu edhe kundër kolesterolit. Hurmat mbrojnë zemrën tonë dhe ndihmojnë në zvogëlimin e rrezikut të sëmundjeve kardiovaskulare. Të pasur me antioksidant, fibra dhe minerale, ato parandalojnë arteriosklerozën koronare dhe ndërlikimet e saj. Përveç kësaj, falë flavonoidit të quajtur astragalin që përmban, redukton presionin e gjakut dhe ndihmon ata që vuajnë nga hipertensioni. Kjo do të thotë të kesh një zemër më të shëndetshme. Rregullojnë gjithashtu punën e shkëlqyer të zorëve. Hurmat janë një mik i çmuar për ata që vuajnë nga kapsllëku ose koliti. Në fakt, ato ndihmojnë në rregullimin e funksioneve të zorëve, në përmbajtjen e lartë të fibrave dhe bëjnë atë një ilaç të jashtëzakonshëm kundër kapsllëkut dhe mbajtjes së ujit. Në fakt, fibrat janë të çmuara për rivendosjen e florës së zorë dhe për të ndihmuar në ruajtjen e mikrobiomës së shëndetshme. Por kush duhet i konsumojë hurmat? Hurmat janë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese kundër kapsllëkut. Nëse vuani nga kapsllëku ose mbajtja e ujit, rekomandohet të merrni një hurmë në mëngjes. Kur trupi është më i pranishëm, në këtë rast preferohen të pjekura mirë, pa fara dhe pa lëkurë. Nëse vuani nga koliti, përfshirja e tyre në dietën tuaj sigurisht që do të luajë një rol pozitiv të mineraleve të cilat do t'i ofrojnë shëndetit. Hurmat cilësohen si një mburojë e shtuar në mbrojtjen e organizmit. Ndaj konsumit tyre në mënyrë të rregullt sigurisht që do t'i japë rezultate fantastike. Çelësi qëndron tek sasia e konsumit të tyre. 1 deri në 3 hurma në ditë janë mëse të mjaftueshme për të marrë përfitimet dhe për të parandaluar gjithashtu edhe komplikacione në shëndet. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu.